Funksioni i ministrit nuk është asnjëlloj e drejta themelore e njeriut. Nuk përfshihet kërkund, përveçse në mendjen e sëmurë të hajdutëve Rama-Balluku. Mbrojtja quhet e plotë nëse respektohen këto dy kategori. Pra, liria në çfarëdolloj dhe kontrolli i banesës. Por ushtrimi i një detyre ekzekutive nuk është pjesë e funksionit normal të deputetit, si një i zgjedhur me ligj elektoral dhe për pasojë mbrojtja nga pezullimi në detyrë nuk është përfshirë në garancitë kushtetuese. Nuk është përfshirë. Këta shkojnë edhe dhi e zgjebosur, edhe bishtin e mbajnë përpjetë. Guxojnë t'i drejtohen edhe gjykatës pasi janë kapur me presh në dorë. Për këtë arsye, neni 103/3 i jep ministrit mbrojtjen kushtetuese të nenit 73 të Kushtetutës dhe jo garanci që rrjedhin nga Kodi i Procedurës Penale dhe që lidhen me zgjedhshmërinë e tyre si përfaqësues nga Kodi, më fal, i procedurës dhe që lidhen me zgjedhshmërinë e tyre si përfaqësues të popullit. Neni 245. I Kodit të Procedurës Penale dhe në radhë të parë i zbatueshëm për ekzekutivin, funksionarët publikë. Dhe ky nuk mund të jetë nen që është i mirë për zyrtarët e dorës së dytë apo zyrtarët e lartë, por jo për ministrat. Jo për ministrat. Se ndryshe do të quheshim ferma e derrave e George Orwellit, ku derrat janë të gjithë të barabartë, po disa prej tyre janë më të barabartë se të tjerët. Sa për kujtesë, sa për kujtesë, unë vetë kam argumentuar se detyrimi për paraqitje dhe heqja e të drejtës për dalje jashtë shteti janë kufizime të lirisë. Pra, si marrja e pasaportës, pra si heqja, si detyrimi për paraqitje dhe moslejimi për dalje jashtë shteti, këto janë kufizime të lirisë. Dhe kur unë protestova, kur unë i kundërshtova, Gjykata Kushtetuese dhe qeveria, parlamenti, mbrojti se ajo është një masë e drejtë që buron nga kodi i procedurës penale dhe se deputeti nuk është i mbrojtur. Në atë kohë jua thashë, do të kapni kokën me dorë, po le ta kapin, le të shkulin kokë, hundë dhe vesh, se e meritojnë, e meritojnë. Sa për mua, unë rikujtoj këtu, se në vitin 2012, kam dërguar në parlament ligjin i cili hiqte çdo lloj mbrojtje deputetit. Ndaj dhe unë, pra, në qoftë se bëra rekursin, e bëra në respekt të Kushtetutës dhe absolutisht të asnjë problemi personal të Sali Berishës. Por, këta nuk kapen me të drejtat që janë cenue. Lubi Balluku nuk lëviz dot. Lubi Balluku detyrohet të paraqitet, s'ka rëndësi kjo. Pezullimi, s'hyn kërkund. Asnjë të drejtë. S'ka asnjë lidhje me imunitetin. Ka lidhje me hajdutë që përpiqen të mbrohen me çdo kusht si të mbyturit që kapen pas fijes barit. Në fakt, në rastin tim gjykata vendosi, siç thashë ndryshe, por vendosi në kundërshtim me Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut dhe gjykimet e Gjykatës Ndërkombëtare të Drejtave të Njeriut në Strasburg. Po unë, kjo është tjetër punë. Masat e sigurimit personal ndahen në masa shtrënguese. Tani nuk po lexoj këtu se janë nenet të cila ju referova dhe nuk besoj të ketë interes për por tani kam një pjesë tjetër shumë interesante. Këtë do e çoj si ju sigurisht. Ju lutem pak. Dëgjojeni pak mashtrimi publik kombëtar dhe ndërkombëtar i bashkhajdutit të Lubi Ballukut në konferencë me komisioneren Marta Kos. Pezullimi është vendim i një gjykate që ne do ta përcjellim në gjykatën kushtetuese si një akt brutal ndërhyrje në pavarësinë e pushtetit ekzekutiv. Nuk bën vaki në Bashkimin Evropian. Dëgjojeni. Duke patur dëshmitar edhe ambasadorin dhe Marta dhe komisioneren thotë çfarë krimineli gjakftohtë është se si shprehet se nuk bën vaki kurrë në Bashkimin Evropian. Dëgjoni tani. Pezullohen nga funksionet. Është unike në historinë e Evropës kjo. Ja t'u jap unë tani. Edhe një të lutem nga e para. Vaki në Bashkimin Evropian. Edhe një e para. Është vendim i një gjykate që ne do ta përcjellim në gjykatën kushtetuese si një akt brutal ndërhyrje në pavarësinë e pushtetit ekzekutiv. Nuk bën vaki në Bashkimin Evropian që njerëzit të pezullohen nga funksionet. Është unike në historinë e Evropës kjo, duke qenë të zgjedhur, nuk bën vaki në Bashkimin Evropian që kryetarët e bashkisë të merren nga zyra dhe të çohen në burg pa gjyq dhe të mbahen në paraburgim. Tani, u them qytetarëve dhe ju të nderuar gazetarë, se ky është një mashtrim banal ordiner. Sepse në vendet e Bashkimit Europian, jo në një, por në një numër rastesh, janë vendosur masat e pezullimit para vendimit përfundimtar të dënimit nga gjykata. Dhe kjo ka ndodhur në Rumani, ka ndodhur në Itali, ka ndodhur në Francë, ka ndodhur në Kroaci, ka ndodhur në Spanjë, ka ndodhur pra në një seri vendesh. Ministrat janë pezullue gjatë kohës që kanë qenë në hetim. Konkretisht, afroje pak të lexoj dhe emrat tani. Dan Shova, në 2015, Ministër Transporti i Rumanisë. Masë ndalimi nga ushtrimi i profesionit publik. Ministër, nuk mund të firmoste ose të ushtronte kompetencat ministrore. Prap Rumania, Elena Udrea, 2015, kufizim funksionesh nga gjykata përkatëse e Rumanisë. Pezullim funksione gjatë hetimeve. Gjatë hetimeve. Imagjinoni, prit një minutë. Pa i komuniku akuzën akoma, eh? Gjatë hetimit. Rumania, Darius Valko, ndalim ushtrim funksionesh publike, ish ministër financash, Valko, humbi kompetencat ekzekutive. A e dini ju, a e dini ju, që të njëjtën fat pati edhe probatimi i Edi Ramës dhe Taulant Ballës, Ponta. Pa i ç'bëri, ai sa e mori vesh që gjykata po e pezullonte dha dorëheqjen. Eksakt, eksakt, kryeministër. Ponta, kryeministër. Ai e, a, se ishte në hetim, ai e kuptoi që gjykata po merrte vendimin dhe pa marrë vendimin, ai dha dorëheqjen. Por gjykata po vendoste, pse? Sepse neni 227 nuk ekziston vetëm në kodin e procedurës penale të Shqipërisë, por ekziston në kodin e procedurës penale të shumë e shumë vendeve tjera. Vazhdojmë më tutje. Italia. Italia. Nunzia Di Girolamo, Ministre Bujqësisë 2014, interdizione cautelare, u detyrua ja e vendosi gjykata ndalimin përkujdesor, të themi, dhe u dha dorëheqjen, iku nga detyra se ishte nuk ishte lubi. Ishte tjetër. Tjetër. Franca. Franca ka një gjykatë. Tani, një minutë, do bëj një sqarim se është shumë i rëndësishëm. Para reformës në drejtësi, në Republikën e Shqipërisë, me të gjithë personat me imunitet, merrej gjykata e lartë, merrej gjykata supreme, gjykata e lartë. Ligje të reja këtë kompetencë ia kaluan dhe prokuroria e përgjithshme, ia kaluan skapit të partisë dhe gjykatës speciale, ligje të reja. Pra, Franca ka një gjykatë të posaçme, kur Ku është Franca? Ka një gjykatë të posaçme për gjykimin e zyrtarëve të lartë, për, për, për gjykimin e zyrtarëve të lartë. Dhe në vitin 2010, Christian Blanc, ministri i planifikimit rajonal, është suspenduar suspended suspension në French. Dhe kur, jo gjatë akuzës, jo, jo pas akuzës, gjatë hetimit, gjatë hetimit, çfarë thotë tani, si mund të dalë ai, pa kur ke vjedh, del dhe s'pyet për asgjë më. A mund, a është kryeministri ai del para gazetarëve, thotë, s'ka ndodhë në botë. Po. Tjetër, Charles Pasqua, ministri i Brendshëm, masa Cour de justice républicaine, quhet ky kjo e Francës. Masë kufizuese, pezullim kompetencave. Dhe ka qenë një nga ministrat më qendror të qeverive franceze të qendrës djathtë. Tjetër, Belgjika, Willy Claes, ish sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Ministër i jashtëm i Belgjikës më pas. 1995, masa paraprake gjatë aferës Augusto, pezullim de facto para dorëheqjes. Ai kishte kred, ishte njeri me, me kredenciale, ai dha dorëheqjen, po iu vendosën masat. Po, tani, ima, a mund të imagjinoni në qoftë se gjykata vendos masën e pezullimit Edi Ramës, Edi Rama të, të japë dorëheqjen siç bëri Ponta kurrën e kurrës. Edi Rama është i aftë, sepse Edi Rama është, janë kaq të, kaq të inkriminuar këta, kaq shumë kanë vjedhë sa që këta nuk gjejnë një sekondë qetësi në shpirtin e tyre. Ja pra, Belgjika, Willy Claes, Kroacia, Ivan Vrdoljak, ministër i Ekonomisë, Masa të përkohshme gjyqësore, pezullim de facto gjatë hetimeve. Spanja, Spanja ka disa. Izraeli, një ministër kishte ndodhur që kishte bërë aktin e Irena Gjokës. Nuk kishte deklaruar dënimin. Gjykata brenda një automatikisht e shkarkoi nga ministër. Po, nuk po shkoj në Pakistan, Imre Khan, se aty kishte probleme tjera. India, gjykata e lartë, sepse në kushtetutën e Indisë është gjykata e lartë ajo që, që trajton aferat, dosjet e ministrave dhe të zyrtarëve të lartë. Pra, siç e shifni, mbrojtja nuk ka akt më të turpshëm se dy hajdutë sot në gjykatën kushtetuese në një kohë kur ligji shqiptar. Ligji europian, praktika europiane, është e tillë. Po ju mund të thoni po vende të tjera, po Gjermania, po nuk ndodh kurrë, kurrë në Gjermani që të dalë një skandal dhe të mos japë dorëheqjen. Nuk ndodh ndonjëherë kjo. Nuk ka nevojë atje të pezullojë, sepse ikin vetë. Nuk ndodh kjo në Suedi, nuk ndodh kjo në Austri, nuk ndodh kjo në këto vende. Atje, unë nuk njoh legjislacionin, po atje nuk ndodh, ndaj dhe nuk ka raste të citohen. Por të mos cituar pastaj ligjin Severino, që është ligj i jashtëzakonshëm, po u ndala me këto për t'u faktuar shqiptarëve se çfarë janë të aftë të bëjnë dy bashkëhajdutë, se çfarë mashtrimesh, se si u shesin përpjekjet e tmerrshme për vjedhjet, për të mbrojtur nga vjedhjet e tyre si standarde europiane. Akt i turpshëm. Faleminderit. Kam vetëm një pyetje.